Përshëndetje të gjithë banorët e lagjes numër 1. Ju jeni me të vërtetë mbështetësit e Partisë Socialiste, kurdoherë dhe vazhdimisht prandaj ne kemi qenë fitues se mbështetemi nga ju të gjithë. E vetmi alternativë që mund të përmbushi të gjitha detyrimet tuaja, që të mbështesin juve, kudo, për punë, shtet, mirëqenie, është vetëm Partia Socialiste, me kryeministër tani Edi Ramën dhe në 4 vitet ardhshme kryeministri do jetë po Edi Rama, që ta drejtoj vetëm Partia Socialiste me Edi Ramën në krye, si kryeministër me 71 vota plus, kjo do të jetë arsyeja më e madhe që ne do të mbajmë përgjegjësi para të gjithëve, para të gjithë elektoratit të mrekullueshëm. Të nderuar banor të lagjes 1, ju e dini vërtet dhe ju dhëm Saranda më shumë se kushdo. Dhe prandaj së bashku dua të bashkëbisedojmë sot se si do ta bëjmë ne Sarandën më të bukur se Saranda që ka qenë. Ajo Saranda që keni patur ju në ëndrat kur keni qenë të rinj, po ajo Saranda që duam ne sot për fëmijët tanë, për fëmijët tanë nesër. Ne kemi bërë investime të mëdha në Sarandë. Sheshi i Sarandës, rruga e re që të mbrëmjeve do të jetë pedonale, që do të japë mundësi juve të shëtisni lirshëm, se shpejti inaugurohet materniteti i ri me një vlerë 3 milion euro. Po ashtu spitali financohet me një vlerë 2 milion euro dhe do tjetë në proces për ta bërë një spital dhe maternitet modern. Vetëm Eko Kampusi është 3 miliard lek. Do bëhet një qendër mësimore komunitare model, ku 1000 nxënës të Sarandës nuk do të kenë më nevoj që të mësojnë me 2 turne, por do të kenë banka shkolle moderne, laborator modern dhe pa tjetër mësues të shkëllqyër. Në çdo cep lagjesh do të ndryhë. Disa pole do të ndërtohen. Në Kodër do të ketë një pol. Në lagja 1 do të restaurohet totalisht rrugët, shkallaret, rrugicat, sepse nuk mund të ketë një qytet turistik pa sharm. Gjimnazi Hoxha Tasin do të restaurohet totalisht. Unë falenderoj jashtëzakonisht mësuesit e këtij gjimnazi dhe ju premtoj se viti tjetër do t'i gjej me ambiente të rikonstruara, me laborator, me ambiente sportive model. Duhet të vim dhe të votojmë në datë 25, vetëm për një alternativë, për numrin 2, për numrin 2 për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Çdo vot mund të na japi ose të na heqi mundësin e që të drejtojmë timonin e reformave të vetëm, të japi mundësi Edi Ramës të mos i vendosin më shkopinë në rrota. Disa partit të cilat janë lindur vetëm për të penguar dhe vetëm për të rjepur djersën dhe mundin e qytetarëve shqiptarë. Pra ndaj miqtë e mi, socialist dhe demokrat, ajdeni me Partinë Socialiste. Jepeni votën se nuk do të pendojni. Do të punojmë njësoj si për socialistët dhe për demokratët, si për lëstëistët dhe për republikanët, sepse ne dim që hallet dhe problemet janë njësoj. Partia Socialiste ka dalë vetëm në zgjedhje. Nuk ka koalicion me asnjë parti. Ne kemi një koalicion të madh. Kemi koalicionin me ju. Kemi koalicionin me qytetarët e Sarandës, me qytetarët e Vlorës, me qytetarët e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë për të luftuar fort së bashku në 4 vite për të ndryshuar faqen çdo qyteti, për ta bërë atë ashtu siç ne e duam, Sarandën e bukur, Sarandën turistike, Shqipërinë që duam. Ju falenderoj.